President s'kem konë që nja 10 vjetë, ma tepër. Fushë Kosovës, ju të Prishtinës, bërllëgi na myti. Pa kemi çue pesh, pej smirëve, jo pej fukarallaki. A dalë në televizor o sonde? A je lodh? A t'ulna pak me ty? Qëto, të bëj shoqni. Qysh je more? Mirë, falimnder. Ça po bën? Mirë që jem dalë me pi një çaj. Po të boftë mirë. Falimnder shumë. Ju a jeni mirë? Mirë bre dhe na qështu erdhëm Prizren, prej Prishtinës. Unë jam i Fushë Kosovës. Ismet Musliu, pej Fushë Kosovës, dola pak me do mesa, me do nipa, edhe koka mirë tu në Prizren. Që sa s'je konë në Prizren? Prizren s'kem konë që nja 10 vjetë, ma tepër. Sot je ardhë mas 10 vjetë. Sot jam ardhë mas 10 vjetë. Trego pak, a, apo, qa, qa, qa po të pëlqen? A pas ka ndërru fort naj sen, a jo? Mu po më pëlqen pastërsia shumë e madhe këtu. Në Fushë Kosovës, ju të Prishtinës, bërllëgi na myti. A një Vërtet. Këtu ajo. E këtu valloj koka pasht, koka mirë. Edhe apo doket bre ma qetë? A shumë. Për një me ma qetë, edhe unë e vrejta diçka edhe kerret nuk bëshin zhurmë. Ja, ja, atje të na, po nej që tash, kam me bo. Prizreni, hone do nuk konë, maj mirë. Edhe ma i vizitu. Po, qashtu, qashtu. A di çka jam dalë unë me pyet? Dashta me ardhë në Prizren se e di që këto i bojnë pitalkat mas mirë. Po, A ke hangër naj pitalkat Prizreni? Ja s'kum hangër kurr, po unë kështu puna, u jam me smu sheqeri që 45 vjet, e s'e përdori bukën e bardhë, heq. Jo nashtë e keni një për sheqer, Po, po, qysh jo. me neksia, me insulin, po, faleminderit, mirë është. Edhe jeni tri, kum jetu e pej 69-ën, në Perëndim, tash jam kthye këtu, merr nesë që kam këtu, me jetesë që ka Kosova, ma Ka kërku. menja asë një shtet kur kun bu. Pajtona. A pajtohesh? Pajtona edhe shumë bile. Ja, këtu me jetë që ka Kosova, me tëna të mirat e Zotit, pa kemi çue pesh, pej smirëve, jo pej fukarallaki. Shumë faleminderit, Ismet Musliu, Fushë Kosovë. Axha Ismet, veç po du pak me u ndal hala te qëto pitalkat. Në shpi te jo, a bleni pitalka? Jo? Ja, A krejt bukën e zezë e hani? Bukën, unë e bukën e zezë, edhe ato ka pak, ka pak, ja shumë. Mirë, po mirë është. Para lufte s'ka pos. A di që sa farë punë për sheqer. Tash ti janë të të mirat e Zotit. U thash u kum jetu në Perëndim pej 69 në Zvicër në Gjermani. Po ma mirë se këtu ju trit po doni me dal, u kisha thonë mos gaboni se këtu me këtë vend nuk ka. Për tjerë që di mu qëto më ki. Faleminderit shumë. E pa që shëndetin edhe faleminderit për qitë energji të mirë që na. Cili program jeni? Jena për emisionit Reload në TV Dukagjini. Jo, jo, po, a dalë në televizor o sonde? Po, mëre, live jena na. Jo, jo, jo. Jo, po, po, po. Allah. Ani, pra, faleminderit. Faleminderit ty, kalofsh mirë. I kajt ke? Edhe njëherë? I kajt ke kë? Kushtrim të lutem? I Drenasit. I Drenasit, po thoj. Kushtrim kë? Kushtrim. A kushtrim? Kushtrimi është nga Drenasi. A ka Drenasi? Faleminderit shumë, kalofsh mirë.